Afrimi i zgjedhjeve vendore ka rritur disi edhe temperaturën e gjendjes në vend, ku janë shtuar diskutimet për kandidatët e mundshëm dhe forcat politike, të cilat ata përfaqësojnë, apo edhe që duhet i përfaqësojnë. Fakti se shumica partive politike në vend janë pjesë e koalicioneve bën që përmes konkretizimit të marrëveshjeve, mes tyre të ketë një ndarje të përfaqësimit në njësitë e qeverisjes vendore. Javët e fundit koalicioni i djathtë i drejtuar nga Partia Demokratike është bërë pjesë e debatit, ku duket se përfundimisht opozita në bashkinë e Durrësit do të përfaqësohet me një kandidat të Partisë Demokratike. Njerëzit e kanë ndjekur këtë proces parazgjedhor dhe teksa janë ushtrues të së drejtës së tyre për të zgjedhur, kanë mendimin se raporti i forcave duhet respektuar dhe se kandidati i duhet të përkasë Partisë Demokratike. Kanë që kandidati i opozitës për Durrësin duhet të jetë nga Partia Demokratike. Ç'i mendim keni ju në lidhje me këtë? Për ne është kush ta mori, nuk është gjë për ne. Për Durrësin apo puna? Ne bëjmë di për Durrësin. Kur do të ketë jetë, po të bëjmë për ne. Se nuk po e shohim gjon Terezi hiç fare. Shumë mirë ka thonë. Nga Partia Demokratike duhet të jetë. Mendoj se nga Partia Demokratike duhet të jetë.